mund koqa të vështirë. Mirë mëngjes, mirë se na vini në studio me Fat Bajramin. Mirë mëngjes, mirë se gjetëm me Fat edhe ju, urime e për Haj Bajramit për gjithë, stafit ju, televizionit, teleshikuzve që janë duke në ndjekë kudo që janë, për Haj Bajrami e gëzofshi për shumë më të shëndet, bereqet në familjet e juve, gjithë. Faleminderit shumë. Na i pa më herët pamjet e faljes Bajramit në xhaminë Modhe, ju a e falet Bajramin? Po, ishëm edhe neve po në të njëjtën xhami duke fal namazin e sabahit, gjithashtu edhe namazin e faljes së Kurban Bajramit bashkë me qytetarët dhe me stafin e gjithë Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës. Tërvegjet, a këtë në pjesën rana, se me gazetarin që fatë dhe ma erë taj që ke shumë të tjashtë? Po, neve ishëm rana në gjami, ishte stërmbushur gjamia, gjamia Sultan Fatih, gjamia qendrore, ku është bo falja namazit, pra namazit qendror. Atu ka qenë do të të dhe televizionet që ishen edhe televizioni ju, duke ndjekë drejt për së drejt i emisionin, pra nuk i ka mujtë të përshin gjithë, ka pas edhe shumë besimtarë, shumë qytetarë cilët janë falë edhe jashtë, po edhe gazetarja ju edhe televizion ju dhe të të kanë dje pakat freskin e mëngjesit, por është knasia dhe zemra e madhe që një ditë të veçantë, një ditë të madhe, si që është dita e Kurban Bajramit për ta ndjek dhe për ta lutur të madhin Zotë, doa dhe luti, Zotë i pranoft. Zotri Bezhet, saj përkesh e shatës humanitare Bamjes e Bereqitje, qëfar funksioni ka respektivisht në këtë festën e Kurban Bajramit? Aktivitetet dhe projektet e shoqatës humanitare Bamjes e Bereqeti, sektori humanitari i Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, janë të shumta. Por në veçanti gjatë festave të Bajramit, të Fitër Bajramit, gjithashtu dhe tani në festën kur jemi në Kurban Bajramit, Shoqata Bereqeti gjithmonë është aktive dhe bënd projekte të mëdha në shpërndarjen e miqit, në shpërndarjen e pakove, ushqimore, në shpërndarjen e veshmbathjeve të reja, për do të thotë këto krejt janë për familjet skamnore, për familjet të cilat janë me kushtet rënda ekonomike, por nuk mungojnë edhe sot, pra kur jemi në ditën e Kurban Bajramit, nuk mungojnë edhe dhuratat për më të dashurit tonë, për të fëmijët, për të gëzuar edhe ata gjatë kësaj feste, me omëlsira, me si që të seket edhe ju nderuam në fillim të emisionit, të bëjmë sabër, por nuk do të na kur të bisedojmë, ju mundi edhe të një omëlsin. Zotri Bezhet, na ka arë dur pjatë, ato qokolatat i kemi dhurat prej, Zotri Bezhet për Bajram, po. Ani tash mos t'ja kthej munazën. Ti qeni qokoladën. Tëri ma vore dhe bakloven. Faleminderit shumë. Prej shoqatës Bereqeti. Sa vjetë eksiston shoqata? Shoqata Bereqeti është që nga viti 2001, me njerë pas luftës. Duke e par atë nevojen e popullates që posa dulëm nga lufta me shumë humbje, me shumë sakrifica, me dhimbje, me vrasje, me gjitha të që i kemi pas, Bashkia Islame Republikës Kosovës mori iniciativen dhe formoj dhe shoqatën Bereqeti për që dalë në ndim shumë familjeve skam në ore të cilat nuk ishin edhe strehim, nuk ishin asë beshmbathe, nuk ishte asë ushqim. Dhe me gjitha projektet, aktivitetet tjera, deri me sot pra që nga vitit 2001, shoqata Bereqeti nuk ndalët ndimur këto familje që janë me kushtet rënda ekonomike. Familje që ishë përndoni veshmbathit edhe mishin për Kurban Bajram, a janë të antarësum në Shoqatën Bereqeti apo i gjendin ju vetë atyne? Po, Shoqatën Bereqeti e kemi listat e familjeve të cilat i kemi në asistencë dhe ndimojmi në të gjitha qytetet e Republikës Kosovës. Në gjitha qytet e kemi edhe koordinatorin e Shoqatës Bereqeti, ku përse afrmi dhe tëtë në gjdo qytet dhe në gjdo fshat, në gjdo skoj të Kosovës, i kemi të gjitha familjet dhe listat se cilat familje ndihmojmi. Fillimisht, kemi pas edhe jemi prapë në kontakt dhe kemi mardhune të shkëllqyshme me gjdo drejtori të mirqenje socialit të komunave në gjdo qytet të Republikës Kosovës. Pastaj i kemi neve imamt që janë në përgjamit, që janë njofim përse afrmi gjematin e tyre, familjetet, se ku edhe cilat duhet dhe mund të ndihmojmi, dhe
koordinatorët tonë në çdo qytet e kemi listën dhe ato familje ndihmojmë si me pakove, shmbathje, strehim, ndërtim të shtëpive, ju dhojmë edhe ushqim të ngrohtë ditor disa familjeve, sikur që i kemi në Pe dhe në Mitrovicë dy kuzhinat humanitare që mrena ditës servohen mbi 300 shujta të ngrohta ditore përveç të shtunë dhe dilë gjatë vikendit nuk jepet. Në Prizren kemi butikun, kemi dyqanin humanitar, tash së fundmi edhe këtu në Prishtinë kemi hap edhe dyqanin humanitar, ku furnizohen familjet cilat janë në kushte më të rënda dhe kemi marrë listën, bashkarisht e kemi përbëllu me drejtorinë e mirëqenies sociale. Kjo mbështetet nga shumë biznesit të vendit, që i falenderojmë shumë, nga donatorët besimtarë, njerëzit që e kuptojnë dhe e shtrinë dorën tek këto familje dhe vinë ato te dyqani dhe në pyesin për listën çfarë sa keni. Dhe pa hezitim ata thonë këtë muaj neve dëshirojmë që të mbështetim dhe të asistojmë këto familje me pak ushqimor edhe me nevojat të tjera që kanë këto familje. Do të thonë përkras keni edhe përkras privat edhe projekte të ndryshme që zbatoni për donatorëve më të mëdhej apo gjithmonë me përkras privat, do të thonë me familjarë ndryshëm ose nga diaspora. Kemi partneritet, kemi shumë nga bizneset e vendit, nga vlezrit tonë diaspor, që ata nuk në ndonë asë njerë nga asë një projekt. Dhe më nëzit presin që neve të njoftojmë ndonë një projekt që e ka Shoqata Bereqeti, dhe jënë pra më shtetësit kryesor, jemi nga bizneset këtu në Kosovë, që vinë, i sielin, por edhe naftojnë që shkojmë të marëm qëfar dëshirojnë ata të dorojnë. Gjithashtu janë edhe njerëzit e vullnetit mirë që dëshirojnë të jenë pjesë e humanizmit dhe të ndihmojnë familjeve skamnore që janë në kushtet rënda, sepse siç po shifet pra edhe gjendja ekonomike tani në Kosovë, për shumë familje është veç po vështërsohet sepse shtrejtimet të mëdha dhe mezi ja dalin, por falë këtyne donatorve dhe bizneseve tjera, gjithashtu edhe partnerve tanë që i kemi edhe nga jashtë Kosova, si që i kemi nga Arabia Saudite, qendra mbretit Selman, që kemi edhe nga Imaratet e Bashkura Arabe, nga Katari, kemi pastaj nga shumë shoqata dhe nga shumë partner tanë nga Evropa, si që nga Zvitra, mund të përmenim këtu edhe Swiss Bereke Charity, që kemi një mik të jashtëzakonshëm nga Zvitra, nga Anglia, nga Austria, nga Franca, Gjermania, do të thotë edhe diaspora, pra është krahu i unit gjatë i Shoqatës Bereqeti. Një shumë? Më më falni pak, se jam shushmuve njërësve. A po, për dënë si qëkullata, për të mija të janë. E, tjetërën, e menë shpe. Hajde, falënderit. Nera jo të Bibiana. Ha, falënderit të juve. Ka me mënëve? Okej. Hajde, i përshëndesim. Po se e qelet e... Me fatë për Rami. Endret. Për ata dhe është gëzimi madhë që gjatë festave të Bajramit edhe në për familje tona pra servohen ambelsinat. Po. Në veçanti baklava, të peshojmë se edhe baklava paska në trezën e juve dhe dëshirojmë që gjithmonë me ambelsira dhe ambel shkon edhe emisionin me suksese. Faleminderit. Televizionit ju. Faleminderit shumë, dëshirojmë edhe juve shumë fatë edhe për Bajram edhe vazhdojmë të vazhdojmë një punën që e poni edhe për familjet në nevoj, a ka pasë rritje, dhe më thonë, ndër vite gjithmonë të ndimave që i keni jepë edhe familjar? Po, për gjdo vit veç është në rritje numri i pakëve ushqimore që jemi duke i shpendarë të këpopulata. Vitin 2023 i kemi shpendarë dikun mbi 30.000 pako ushqimore, që kanë marrë mbi 30.000 familje. Nga projektet e Bashkisë Islame që janë të shumëta dhe që është institucioni legjitim dhe kredibil për zhvillimin e jetës kulturore fetare në gjithë teritorin e Republikës Kosovës, pra për si projekt që e ka edhe therin e kurbanit, tani që jemi në festin e kurban Bajramit, kemi shpërndarë mbi 150.000 kg mish
vitin e kaluar pra shoqata Breqeti. Tani kur jemi vitin si vjet, deri me tani veç sipas disa të dhënave nuk janë ende të përfunduara, që pra prej sa të fillon therrja e kurbanit për besimtarët që kanë paguar në Bashkinë Islame të Republikës së Kosovës dhe shoqata Breqeti pastaj e shpërndan miqin më një herë tek qytetarët, janë deri më tani janë mbi 2000 lekë. Do të thotë që është në rritje numri cilët edhe participojnë, edhe dëshirojnë që të ndihmojnë popullatën që kanë nevojë. Dikon pra pritet të jenë afer 200.000 kg mesh që të shpërndajmi. Na për aktivitetet në pyetjen e juve të mëhershme kur se çfarë aktivitete shmer shoqata Breqeti në prag të festave të fetare siç janë Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami, pra që 3 ditë e kaluame dje par dje dhe 3 ditë tjera kemi shpërndar 20.000 kg mesh për familjet të cilat kanë më së tepri në nevojë dhe nuk kanë arritur që edhe ato ta kenë në tërëzin e tyre. Shoqata Breqeti pra është kujdes dhe kemi shpërndar në të gjitha qytetet sasi të caktuame të në vlerë prej 20.000 kg mesh, nëse kalkulon në evra e del bajgini shumë e mirë, çmimi i tregut tash sa është, por gjithashtu edhe çmimi i kurbanit tek Bashkia Islame është çmim minimal i cili veç për të dalë ato dhe për ta kryer emanetin e besimtarve dhe përgjegjësinë cilën e ka marrë. Domethënë therrën më herët, në fakt kika. Domethënë therrën më herët edhe shpërndahen që për ditë të Bajramit me pas tavolinën plot apo ditën e Kurban Bajramit therrën edhe pastaj shpërndahen. Jo, nuk është ashtu. 20.000 kg mish që i ceka une, na ato veç i kemi siguruar para 10 dite, i kemi siguruar, Bashkia Islame i ka pagu, sepse kemi edhe mbështesin kryesor, që na mbështet neve shoqatën Breqeti, sektori humanitar i Bashkisë Islame, ato nuk janë nga kurbani, kurbani fillon prej ditës sodit të therët, do të si që është në Koran, falu dhe therë, për Zotin therë kurbanin. Sali, li rabike, venhar. Të dishtë pa me shëru për shkak që ta të shpërndat 3 ditë, ma herë të thash... Na kemi shpërndat mish që të kenë për festën në trezën e tyne të qesin në familje e tyne me edhe këtë produkt të që është i preferuar për edhe këto familje. Ndërsa kurbani fillon nga dita e nesën e pas nesën me ose ditë të arshme, shpërndarja mishit sepse ajë therët, coptohet, duhet ngrihet në ngrire të thellë mbi minus 40 gradë, paketot dhe të ngrirë e shpërndojmë tek familjet cilat kanë nevojë. Ne vetani kemi edhe logjistikën të shkëlqyeshme në gjithë qytetin e Kosovës, shoqata Breqeti tani ka dhe selin, e kemi depon, i kemi dy frigodhoma të licencuame, cilat janë në 150 metra katror, dhe ato i përfshin afer 200.000 kg mesh që mund të ruhen dhe të shpërndohen tek qytetarët dhe familjet nevojtare. Gjithashtu nga projektet e shoqatës janë edhe ndërtimi shtëpive, pra ditën e djeshme kemi dhuruar një shtëpi për familjet me 4 jetim në afër Prizrenit. Këto kanë qenë prej shtëpive cilat janë 7-8 shtëpi cilat kanë nisë edhe qysh nga Ramazani. Disa janë pra në përfundim e siper, por kemi edhe tjera që kanë filluar dhe janë të përzedhura familjet të cilat nuk mund të arrinë të keni strejmë të dinitet shumë. Mirë shumë, të përdojnë, kurbani mundet me qenë edhe ndo një kafsh tjetër, jo vetëm dele, apo? Kurbani po, therët dele, kafsh temta, therën edhe të trasha, lëp. Atun të lëp të kafsh të trasha, janë pjesëmarës 7 persona, 7 njerës të cilët e paguin kurbanin dhe e paguin se cilët 160 euro. 7 për një lop, 7 vetë ka 160, 1.120 euro, sa po banë, një kalkulim ashtu. 1.120, ashtu di shka 1.120 euro, ashtu për i bjenë, do të të për një lop, qka nuk është këtë qmimi të regut, sepse tani si ma qmimi të regut sa kanë të reguar, qytetarët është mbi 2.000 euro një lop nuk mune merë,
Dhe këtë bashkia islame do thotë ka bën një çmim minimal që sadopak edhe të arrin të dal edhe besimtarët atë obligimin e tyre ndaj të madhit Zot që të therin kurbanin e tyre, por edhe të shpërndan mishin tek qytetarët që kanë nevojë. Njëjtë që shëpojnë edhe familje, dhe më thonë individualisht, që prej mishit e ndojnë, mishin e ndojnë në tri pjesë të kurbanit, edhe një e mojnë për vete, dy, një pjesë e ndojnë për tafërmit familjarët fëqind, kurse pjesën e tretë e ndojnë të varfërve dhe nevojtarve. Po, po, po. Ajo është njëra e preferume dhe është e pëlqyme që këtë mish ta shpërndojmë pasi që e bojmë sakrificën për të madhin Zot, atëherë të shpërndohet në ato mënyra, në ato pjesë tek këto familje, edhe skamnore, edhe nevojtare, edhe tek të afërmit, po edhe një pjesë për familjen, sepse ajo kur therët kurbani edhe bëhet njët Bismillah Allahu Akbar në emër të Zotit, po e bojmë therjen e kurbanit për ty o Zot, dhe therët kafsha, bëhen doa lutjet cilat janë din mas miri familjarit të banë për familjen vetë, për shëndetin e vetë, për familjen komplet, për bereqet, begati, risk, të jepet, sepse sot në këtë dit është dita ma e veçant e vitit, kure dhe haqilirë tanë kanë qenë në Qabe dhe kanë qenë në rafshnartën e Arafatit, dhe atje i madhi Zotë thotë që doat e besimtare pranohen. E lusim Zotin që dhe haqilirëve tanë të japë shëndet, fort, kuvet, dhe të kthejnë në familjen të tyne, por me haqë të pranuar dhe mëkatët të falura. A keni qenë ju në haqë? Po, po, kemi qenë në vitin e kalum, isha bashkë me bashkëshorten, kemi qenë edhe nga familja ime, si vjet janë vllau me nusën e vetë, motra me burin dhe djalin, gjithashtu është edhe kusherini me djalin, dhe thëtë nga familja janë veç 7-8 persona, që pak më herët para se me i këtu në studio, kontaktova me ta atave sa ishin këthy prej Muzdalifes, prej Arafatit, ku edhe është bohe dhe aguralecave, dhe është pastaj do të bëhat tavafi, ose rrëth rrëtullimi, rrëth qabes. Atu bëhan dohat dhe lutjet matë madhe, dhe lusim Zotin që ti pranon edhe lutjet tona këtu në Kosovë, edhe popullit tonë, sot këtë ditë madhe, kur kanë bëhë doha lutje, falin namazet, terin e kurbanit, edhe për haqilirë tanë që t'ja pranën haqin dhe t'falën më katët. Si shkon, se bile pashma heret para emisionit, jyra në internet edhe me kërku se si bët pelegrinajji për gra, si shkon dhe më thona, janë njëjten, i bojnë njëjtet rituale si burat, apo? Ritualet janë të njëjta, vetëm se është një dalim që gjatë kohës, kur hyet në haqë, meshkujt i kanë veshën e veçant që quët i herami, janë dy pjesë e nalë dhe pjesë e poshme, ndërsa të gratë mujnë me shku me veshë qëfare të pëlqenë ato, nuk është e caktume dhe nuk është e detyrume për gratë të marin veshët tjera, ndërsa për burat është e preferume dhe e detyrë, e do më zëshme që gjatë qëndrimit në haqë të jenë, ata sot pra kërën këthy për i haqit dhe bojnë hedhe në gurve, jënë këthy për Arafatit, kanë hedhë gurët e parë, sepse 3 dite bajramit kanë me hedhë guralecat në Muzdalife, posa të hedhën gurët e parë, këthejnë në qabe, e bojnë sajin, rrëth rrëtullimin rrëth qabes, tavafin dhe sajin, që është Safa Merva, pastaj ata lirohen prej ihramit dhe mujnë më veshët edhe në tesha tjera. Dhe do të të këso mënyre, ka gjatë daljes nga qabja, është edhe preferume, dhe i hekin flokt, i ruin flokt, bojnë një qetet flokve, dhe në këtë mënyrë janë ata të lirohen pastaj prej ihramit dhe veshën tesha tjera normale. Pastaj 3 ditë të arshme kanë me shku gjithashtu me i gjuhë gurt në Muzdalife, në Mina, sepse në Muzdalife i morin ngurt, se shuën në arabisht atje gjemeratet. Kjo është mi simbolikën e hedhës gurve ndaj shejtanit, apo? Po, po.
simbolike hedhjes ndaj shejtonit dhe ndaj veprave të këqija, ndaj punëve të këqija. A shkuat edhe në Medinë? Pastaj, pas përfundimit, ditën e tretë kur të hedhin, në Hagjelerë thonë do të shkojnë në Medinë, atje do të qëndrojnë sot kanë kohën e kthimit, një javë ndoshta, do të qëndrojnë, do të vizitojnë edhe atje vendet e shejta, xhamin e Muhamedit alayhiselam, është që e preferuar që gjitha kohët e namazit të i bojnë në xhami, drejt për sedeti, i vizitojnë vendet e shejta, sikur lufta e Bedrit, lufta e Uhudit, xhamia me kibletein me dy kiblet që ka qenë, shumë vendet të tjera të shejta të cilat gjatë jetës të njëra Muhamedi alayhiselam i ka jetu, i ka preferu dhe i ka pas sfida gjatë jetës të tina në këtë vendje, në vend lindjen e Muhamedit alayhiselam. Medina e ndritur. Unë në fakt, po me u shkëput pak prej haqit. Temes të haqit. Jam kurioz e di për juve që jeni aktiv në shpërndarje të mishit në kuadrë të shoqatës Bereqeti. A është pjesë e punës për shkak të i bjenë me që jeni falloj mungese edhe në familje? Për shkak që jeni të angazhum në shpërndarje, në therje, në shpërndarje dhe në mbarvajtje të krejtë kësaj e curie. Ata aktivist që janë pjesë të shoqatës, janë me vullnet të lirë pjesë e shoqatës Bereqeti që i kryjnë të shpërndarje të familjet në nevoj? Unë e cika ma herët, në gjdo qytetë Kosovës e kemi koordinatorin e Bereqetit, ndërsa aktivistat tje po kemi në gjitha qytetet që janë vullnetarë, në të gjitha projektet dhe aktivitetet që shoqata i ndërmer, ata nuk hezitojnë dhe dëshirojnë që të jenë pjesë e humanizmit dhe pjesë e projekteve humanitetit dhe punë veprave cilat shoqata i merë. Gjatë shpërndarjes së mishit është neve shoqata Bereqeti praj e kemi këtë obligim dhe këtë detyrë. Kjo kryet me përkushtim jashtëzakonisht të madhë, sepse tani kur jemi edhe në kohën e nxehtë që është vapa e madhe, dhe shpërndarja e mishit duhet të bëhet pa tjetër me automjet transporter, frigo transporter, ato e kemi logistikën edhe gjitha qytetet tjera që e shpërndojmi, dhe ajo shpejt me ftofje të thellë, me ftofje që është -20°C, arrin deri tek qytetarët në dorën e tyre dhe ata pastaj e qojnë në shtëpizit tyre, konsumojnë, e marin, ose edhe vendosin e frizet e tyre. Një, falimderit shumë, edhe njerë për krejt këto informata dhe për punën që po e bërë një ndërtet, po edhe për muhabitin sot, për që falim edhe për haqë, edhe për qokolatat, që unë i hungra dy, krejt i hungra në kanja, dhe... Falimderit, i voshin, mire dhe i... Falimderit, edhe me fatë edhe njëherë, Bajramin, në shikus dashtën,